të nderuar delegat të Këshillit Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosje, e nderuara kryesuese Arbrie Nagovci, të nderuar nënkryetar Glauko Njufsa dhe Mrika Limoni Myrtaj, i nderuar sekretar organizativ Alim Rama, të dashur aktivistë të Lëvizjes Vetëvendosje. Mirë se e gjejmë njëri tjetrit në këtë mbledhje të 51 të organit më të lartë të Lëvizjes sonë. Dy javë na ndajnë nga përvjetori i mbledhjes sonë të partë Këshillit Përgjithshëm, që u patë mbajtur me 25 qershor 2011 mund këtë sallë në Prishtinë. Pra për 12 vjetë, 51 mbledhje, apo diç më shumë se 4 vjetë. Këto 51 mbledhje janë karakterizuar me propozimet mira, sugjerimet vlefshme, kritikat të sinqerta, vretje dashamirëse, ide kreative, diskutimet thella, shqyrtimet gjëra, e vendimet rëndësishme të cilët përherë janë marur këtu bashk nga ne në këto 12 vjetë veprimtari. Ky organ është bërë pra institucion i demokracisë brendshme përfaqësuese e deliberative të vetëvendosjes. Dje të dashur aktivist ishte 125 vjetori lidhës Prizrenit, kur aktivistët tonë risjellin parullat lidhja është gjallë dhe jemi një. Nuk e harrojmë rëndësinë e historisë dhe të bashkimit, sepse duam të ecim përpara të gjithë fuqishëm. E nuk ka gjë më të bukur sa të jesh aktivist, të jesh i lirë, të qëndrosh i paepur për bindjet e tua. Por jo për bindjet individuale, sepse angazhimi për bindjet individuale më shumë prodhon analist se sa aktivist. Aktivistët gjithnjë janë të organizuar dhe në organizat ata besojnë të përbashkëta dhe edukojmë vazhdimisht veten e njëri tjetër. Aktivistët nuk janë ata që besojnë që kanë arritur të vërtetën përfundimtare, as si teori e as si grumbullim faktësh, sepse po të besosh se ke arritur të vërtetën përfundimtare, i bie që të kesh arritur në fund rrugës, në fund përpjekjes, në fund historisë. Fundi nuk është koncept që aktivizon, por që pasivizon e pasiviteti stërkeq. Aktivistët besojnë se rruga vazhdon edhe më tej, se përpjekjet kur nuk ndalen, se historia vazhdon të na befasoj her për të mirë e her për të keq. Çështja që e mbon aktivistin të tillë është pikërisht kjo: si ta ndikojmë historinë si popull, që të jemi popull pjesëmarrës në të e jo popullsi spektatore. E kjo kërkon strategji e taktik, fleksibilitet e qëndrueshmëri, këmbgulje e kreativitet. Jo ngurtësim e kokëforsi, por as lëshim pe e oportunizëm. Kërkon mbi të gjitha organizim të vazhdueshëm në përputhje me rrethonat pa e humbur prej syve qëllimin ton kryesor dhe busullën. Qëllimin ton e ka përcaktuar projekti i papërfunduar i lidhjes Prizrenit dhe busulla jonë janë mendimi politik që kalon prej Sami Frashrit të Fan Noli e Motrat Qeriazi e deri të Ukshin Hoti. E pra, të dashur aktivist, mirë se erdhët në këtë mbledhje të 51 të Këshillit Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosje. Lëvizja mbush 18 vjeç nesër, pra hyn moshë madhore, është në kulmin e energjive të saj, në kulmin e kreativitetit, edhe më tej na vazhdon rita, nuk na ndalet ajo. Ju uroj të gjithve gëzuar 18 vjetorin e Lëvizjes Vetëvendosje e i pritshim së bashku edhe shumë e shumë për vjetor të tjerë. Neve na rriti populli ynë, qytetarët gjithandej, na rritën demonstratat popullore në kërkim të suverenitetit dhe të demokracisë. Në rriti sakrifica e Monit dhe Arbenit, ideali i Arnorit dhe Astritit, kur nuk do t'i harrojmë, kur nuk do të devijojmë prej rrugës së drejtë, rrugës drejtësisë. Si organizat, jemi aktualisht më e madhi në Kosovë sa i përket antarësisë, shtrirjes dhe strukturimit. Kemi mbi 60.000 antarë. Antarësimet vazhdojnë dhe trendi është në rritje, edhe për organizatet e reja që kemi themeluar, Gratë për Vetëvendosje dhe Rinia për Vetëvendosje. Çdo muaj marrim raporte pozitive për antarësimet e reja dhe për aktivitetet e tyre, gjithnjë e më të dendura.
Çdo pjesë e organizatës është prioritet, por në këtë moment është shumë e vend që të theksoj një mesazh për rinin. Ne duhet punojmë më shumë për të rritur përgatitjen profesionale, kulturore e politike të të rinjve tonë. Shkolla verore në bashkëpunim me partner nga Partia Evropiane, bursa, organizim ligjëratash, shikim dhe diskutim i përbashkët filmash, apo edhe grupe lezimi për libra letrar, shkencor e teorik, këto janë aktivitetet që rinia e lëvizjes duhet të shpeshtoj, sepse duhet të jetë në gjendje të kuptoj dhe të interpretoj të tashmen e të ardhmen e vetë, duhet të jetë në gjendje të përfaqësoj në mënyrë të pakompleksuar popullin tonë dhe të marrë mbi shpatullat e veta detyra gjithnjë e më të rëndësishme. Rinia është pjesa më e gjallë e lëvizjes sonë dhe kjo gjallëni duhet reflektohet në dëshirën e saj për të mësuar e për të përparuar në drejtime sa më të shumta brenda dhe jashtë organizatës në funksion të organizatës e të republikës. Aktivizmi rinor është një mënyrë për të marrë mbrojtjen patriotike që rinia jonë të kontribuojë në Kosovë për rritjen dhe zhvillimin e Kosovës në të gjitha aspektet. Përveç kësaj, duhet të forcojmë edhe pikat tona në përfshatra e qyteza. Në qytetet e mëdha ne historikisht kemi patur shtrirje e përkrahje të mëdha. Por ne duhet ta shohim veten si një lëvizje gjithpërfshirëse, jo vetëm lëvizje urbane. Lëvizja është e kombit dhe e popullit. Interesat e fshatit, interesat e bujkut, interesat e periferive rurale duhet të reflektohen në mendimin ton politik, por edhe në përfaqësimin ton brenda partijak sot, që pastaj të rezultojnë edhe në përfaqësim institucional në parlament apo në pushtetet lokale nesër. Unë e di se në këshillat e komunave ne kemi plot asamblejës që vinë nga fshatrat e qytezat, e di se kemi plot aktivistë që nuk e braktisin fshatin dhe që kanë ndërtuar një ekonomi familjare në vendin e tyre në fshat. Të mos harrojmë synimi i qeverisjes sonë edhe nëpërmjet Ministrisë Bujqësisë ka qenë forcimi i fshatit dhe i ekonomisë bujqësore, prandaj edhe është tërësisht e arsyeshme të synojmë dhe të arrijmë një forcim të fshatit edhe brenda strukturave të lëvizjes sonë. Në aspektin organizativ, natyrisht diskutimi politik në përqendra dhe në përpika është themeli i frymës sonë të përbashkët. Në këtë pikë i nxis deputetët, ministrat, zëvendës ministrat dhe gjithë ata që mbajnë detyra institucione të shkojnë sa më shpesh në përpika dhe në përqendra. E di që keni punë, e di që puna zgjat më shumë se tetor. Megjithatë, gjeni kohën dhe përshtatni agjendën tuaja me takimet me strukturat. Sepse duke filluar nga unë, e drejtë secili nga ju, pozitën që e kemi fituar, fal angazhimit të këtyre strukturave, duhet ta shpaguajmë me përgjegjësi dhe angazhim. Duhet të shkojmë atje që të tregojmë për sukseset tona, të cilat nuk po dalin edhe aq shpesh në medje, por natyrisht duhet të shkojmë atje edhe për të dëgjuar shqetësimet e tyre, që duhet të jenë edhe shqetësimet tona. E them këtë porosi duke qenë i vetëdijshëm se kjo edhe ndodh, por duhet të ndodh më shpesh sepse më rregullisht. Ndërmjet dy mbledhjeve të Këshillit të Përgjithshëm kemi shënuar edhe dy vjetorin e qeverisjes sonë. Me që rast janë një mori të arriturash të pamohueshme. Rritja mesatare në dy vite ishte rrëth 7% më e larta se gjdo tjetër për dy vite rrëth që nga shpallja e pavarësis. Raporti eksport-import, kur erdhëm në qeverisje, ishte gati 1.9, ndërka që në kësaj gjatë kësaj periude është në më pak se 1.6 aktualisht. Për dy vite, buxhetit janë shtuar 760 milion euro, kurse ekonomisë 2.1 miliard. Qeverive të kaluara u nevojitëshin 3 vjetë për t'ja shtuar 1 miliard ekonomisë, e tash ne për çdo vit ja shtojmë më shumë se sa 1 miliard ekonomisë sonë. Në total, kemi rishpërndarë mbi 842 milion euro pa borxhe të reja. Kemi ndarë shtesa për mbi 34.000 lehona dhe për 340.000 fëmijë nën moshën 16 vjeçare. Ofër 9.000 gra për herë të parë kanë hapur llogari bankare si rezultat i pranimit të shtesave. Mbi 208.000 familje përfituan nga subvencioni i fakturave të rrymës për kursim të energjisë, mbi 9.000 sosh për blerje të pajisjeve eficiente për ngrohje. Me mos të qeverisë janë punësuar rreth 5.000 gra
dhe 239 persona me aftësi të kufizuara. Është rihapur thirrja për biznese për mbështetje 50% të pagës për 3 muajt e parë nëse punësojnë gra. Nga programi ynë qeveria për familje, afër 1500 familje kanë të paktën një anëtar të punësuar, 603 gra për i tyre. Superpuna 8-25 vjeç për 2 vjet, për gjysmë mandati, mbi 1500 marrëdhënie pune të lidhura, 500 punësuarit e parë tashmë kanë marrë pagën e parë dhe ky numër 1500 tash që po flasim tashmë është 2000. Për 21 muaj nga marrësi i vitit 2021 kur kemi marrë detyrën deri në dhjetor vitit 2022 është rritur punësimi primar për gjithsej 37.350 veta, nga të cilët 50.3% janë gra. Mbi 850 operacione policore i kemi ndërmarrë kundër krimit të organizuar dhe kontrabandës, janë arrestuar mbi 3200 veta me mbi 300 zyrtar publik vepra të rënda penale. Sepse nuk mund të luftojmë suksesshëm korrupsionin e krimin në shoqëri nëse nuk i bëjmë institucionet e pastërta prej tij. I mbyllëm 16 rrugë ilegale në veri, shkatruam 83 grupe kriminale, u konfiskuan rreth 2 tonë substance narkotike, kemi shkatruar 14 laborator të drogës, 8 në veri, dhe 5 për prodhimin e kriptovalutave po ashtu në veri. Deri në 2021, asë një stacion policor për mbikëqyrjen dhe kontrolin e kufirit nuk ka pasë. Në 2 vite, 2021-2022, 7 sosh. Prej 0 në 7, stacione për mbikëqyrjen e kufirit. Mbi 14 milion euro janë sekuestruar e 64 llogari janë ngrirë në ndyshimin e keqpërdorime dhe shpërlarjes parave dhe për 2 vite kanë diplomuar 2 gjenerata 630 polistri. Nuk ka pasur investime kapitalin në sektor të energjisë, por kemi siguruar mbi 400 milion euro fonde për to. E tash së fundmi e keni parë të gjithë që po vinë edhe investimet sa i përket energjisë ripërtrishme përkatësisht investimeve në energjinë që prodhohet nga dielli, siç ishte rasti në Gjakov para disa javëve 150 megawatt me panele solare. Nga korporata e sfidës së mijëvjeçarit kemi fituar grantin më të madh në 4 dekada, 202 milion dollar për rezervë akumuluese ndër më të mëdhat në Evropë. Filluam projektin e parë në Ballkan me 80 milion euro për ngrohje qendrore me panele solare, nga e cila fitojnë mbi 38.000 familje. Dhe Trepça i ka rritur të hyrat nga 15 milion euro te mbi 22 milion euro për herë të parë pas luftës ka shënuar bilanc financiar pozitiv. Kemi arritur në mbi 130 shërbime elektronike me e-Kosova, ndërka që Telekomi në vitin 2019, pra para se të jemi në qeverisje herën e parë, ka pasur humbje për 27 milion euro me 2400 punëtor e në vitin 2022 fitim prej 2.3 milion euro me 1800 punëtor. Pra me 600 punëtor më pak, brenda 3 viteve kemi arritur që të kemi shtesë prej 30 milionerëve, të dalim nga minus 27 në plus 2.3. E kemi rritur buxhetin për arsimin, nëse krahasojmë para 2 viteve për 26%, 3.000 bursa për studime brenda dhe jashtë vendit, mbi 1.300 bursa për fushat STEM në vitin akademik 2021-2022, këtë vetë 2 milion euro për 2.000 bursa. Në 2 vite, mbi 106 asistent për fëmijet me nevojat veçanta. Në vitin 2023, buxhetuam 300 asistent, mandatin e përmbyllëm me 500. Pilotimin e arsimit dual për 4 profile e bëm, murator, flëktar, kuzhinjer edhe asistent i mikpritjes hoteliere. Në 5 shkolla profesionale e 3 komuna me 107 nxënës në 28 ndërmarrje. Botuam tekstin Gjuha Shqipe dhe Kultura Shqiptare nivelli 1 për fëmijet në Mërgat. Në bashkëpunim me Shqipërinë jemi në përgatitje të tekstit 2 për Mërgat. Buxheti 100 milion euro më shumë këtë vit për shëndetësi, nga 296 milion euro që i kemi tani, e morëm me 198 milion euro më herët. Pra,
për një të tretën është rritur buxheti për shëndetësi në vitin 2023. Për listën e barnave esenciale, buxhetuam afër 60 milion euro, nga 24 milion, sa ka qenë në vitin 2018, pra rritje 150%. 7 projektet blokuara infrastrukturore, qendra emergjente, spitali Ferizajt, spitali pediatrik i Mitrovicës, QKMF-ja e Ferizajt, drenasit i stogut e Mamushës, janë proces të realizimit. I kemi ndarë 21 milion euro, investimin infrastrukturë dhe aparaturë modernën, kujdesin parsor shëndetsor, dhe sa i përket kulturës, mbi 80 ndërhyrje të përfunduara në monumente, 22 në proces të realizimi dhe mbi 70 tjera pritet të nisin. Për vetëm 2 vjet kemi restauruar më shumë se sa në dekadën 2010-2020. Pra për 2 vjet më shumë restaurime se sa për 10 vjetët e më hershme. Mbështetja për librin asnjëherë nuk ka qenë më e madhe se sa 160.000 euro në vit, e këtë vit i kemi ndarë 1 milion euro, apo mbi 6 fishin e më hershme. Sporti është po ashtu prioritet shtetëror. Mbështetjen për sportin e rritëm mbi 200% krahasuar me vitet 2019 dhe 2020. E lansuam programin 5 vjeqar me vlerë 12 milion euro, Kosova shteti gjudus, dhe naturisht përveç shëndetsis edhe arsimit, mbrojtja siguria është një fush ku e kemi shtuar në djeshën bugjet. E kemi dyfishuar atë për ushtrin krahasuar me vitin 2020, ndërka që për këtë vit e kemi rritur edhe për 20%. Në fillim të qeverisjes, kur jam bërë kryeministri, kemi pas 2693 ushtarë. Për 2 vite janë regrutuar 1220 ushtarë të ri, në proces të regrutimit janë edhe 612 ushtarë aktiv dhe 388 rezerva apo 1000 gjithsej, 2220 ushtarë më shumë brenda 2 viteve apo rritje prej 83%. Kemi investime në armatime 191% më të larta krahasuar me ato të dy viteve të mëparshme të qeverisë së kaluar. Për gjysmën e mandatit, 3325 ushtarak janë trajnuar jashtë vendit, mbi 8 herë më shumë se sa në vitet 2019 dhe 2020, kur kanë qenë vetëm 381. Në drejtësi, në arbitrazhin ndërkombëtar, në dy procese, buxhetit Republikës ja kemi kursyer 100 milion euro. E kemi funksionalizuar gjykatën komerciale, policia e Kosovës, 58 rastet krimeve të luftës janë trajtuar brenda mandatit tonë, kemi rritur kapacitet të prokurisë speciale, 4 prokuror edhe 6 bashkëpunëtor special. Një fush tjetër ku e kemi rritur buxhetin, që do të thotë përkushtimin tonë, është bujqësia dhe fermerët. Buxhetin 2023-shin për bujqësi 87 milion euro bashkë me fondet e jashtme, e të i kalon vlerën për 100 milion euro. I kemi demaskuar uzurpuesit e pronës publike mbi 400 lëndë të deponuara në prokurori. E kemi subvencionuar naftën për fermerin me 5 milion euro. 33.000 hektarë më shumë janë të mbjellura të sektori i drithrave. Ndërka që sa i përket infrastrukturës, më shumë se 100 milion euro grante nga Bashkimi Evropian dhe Gjermania janë siguruar për trajtimin e ujrave të ndotura dhe menaxhimin e mbeturinave. Borxhin shpronësim ka qenë rreth 183 milion euro. Pra 183 milion euro borxh në infrastrukturë i kemi gjetur kur kemi ardhur në detyrë, të buxhetuara për vitin 2021, që ishte me buxhet të vitit pra të përpiluar e të votuar nga qeveria paraprake, kishin vetëm 2.7 milion euro. Pra për 183 milion euro borgje, të bugjetuara 2.7 milion euro. Për 2 vite, 75 milion euro i kemi paguar. Këtë vit i kemi ndarë edhe 25 milion euro për të zvogluar këtë borgjë. Me tiketat në gjitëse, numri veturave të paregjistruara ka rënë në 5%, jemi një hap ofër antarësimit në kartonin e gjelbërt. Sukseset të theksuara kemi pasur edhe në integrimin ndërkombëtar dhe në diplomaci. Me 12 maj të vitit 2022 kemi aplikuar në Këshillin e Evropës, ndërkaq me 15 dhjetor aplikuam për antarësim Bashkimin Evropian. Këshilli i Ministrëve të Bashkimit Evropian votoi për liberalizim të vizave nga 1 janari i vitit të ardhshëm, hiqet regjimi i vizave.
blem objekt të ambasadave tona në shtetë të bashkuat Amerikës, në mbretrinë e bashkuar dhe në Senegal, vendosëm marrëdhënie konsulore me Polonin, marrëdhënie diplomatike me Timorin Lindor, avansuam statusin e zyrës së Kosovës në Greqi, e mirëpritëm 13 gazetarë Ukrainas, 11 prej të cilve vazhdojnë që të jenë banorë të kryeqytetit prej nga dhe raportojnë për Ukrainën, dhe ofruam strehim për 5.000 refugjat Ukrainas, ndërkohë që i kemi pranuar 1.893 refugjat nga Afganistani e 410 prej tyre vazhdojnë që të jenë në Kosovë. E kemi kthyer ligjshmërinë në emrimet e ambasadorëve duke ulur në më pak se 30% numrin e ambasadorëve të emëruar politikisht. Sa i përket raporteve ndërkombëtare, ato kanë treguar që progresi ynë ekonomik ka qenë edhe progres demokratik. Kosova e para në Ballkanin Perëndimor sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar për nga rritja e grumbullimit të hyrave në vitet 2020-2022, sipas Freedom House për nga përmirësimi në të drejtat politike dhe liritë civile, e dyta në Evropë, e treta në botë, sipas projektit të drejtësisë botërore për nga sundimi i ligjit, kurse e dyta në botë për nga përmirësimi në këtë fushë, dhe sërish e para në Ballkanin Perëndimor sipas Videm Institute për nga demokracia elektorale. Qeveria nuk ka lënë anash as shqiptarët në Preshev me Dvegje Bujanoc, e kemi bërë vit rregull buxhetore fondet për Luginën, i kemi ndarë 2.2 milion euro, e qeveritë e kaluara bashkë me të Shqipërisë për mbi 20 vjet kanë financuar vetëm 480.000 euro. Buxheti për këtë vit është më i lartë ndonjëherë, 3.2 miliard euro, rritje prej gati 17% krahasuar me buxhetin bazë vitit kaluar dhe rritje prej gati 11% krahasuar me buxhetin e rishikuar. Skema pensionale dhe sociale 610 milion euro, apo rritje për mbi 50% krahasuar me vitin para pandemik 2019. Rezervat shtetërore i kemi bërë 15 milion euro, para nesh kanë qenë 300 mijë euro, e në vitin 2022 i patëm bërë 10 milion euro. Sa i përket zhvillimit dhe ndërmarrësis, tri terminale doganore janë shtuar shtetit, Trepça, Merdarja dhe Durrësi. Si vjet kemi ndarë 6 milion euro për terminalet e shtetit, e kemi negociuar me Ministrinë e Financave dhe Punës Transfereve 21 marrëveshje financiare, 460 milion euro nga të cilat afro 180 milion euro grante. Edhe këtu nuk përfshihet kjo korporata e sfidës mijëvjeçare 202 milion dollar. Subvencionuam kredit investuese për mbi 200 biznese prodhuese, vlera e mundësuar është mbi 100 milion euro. Mbështetëm 268 biznese, 40% të tyre në pronësitë grave, me 11.2 milion euro për shtim të kapaciteteve prodhuese për eksport e me teknologji të avancuar. U regjistruan 1873 biznese me pronar të jashtëm në dy vitet e fundit. Por natyrisht qeveria jon, shteti ynë nuk është vetëm për shqiptarët, është edhe për pakicat. Shqiptarët janë 93% e popullsisë, por 7% janë pakica të ndryshme kombëtare. Kemi mbështetur 123 projekte për biznese të vogla dhe startupe për komunitetet jo shumicë, 48 për serb, 27 për bosnjak, 21 për egjiptian, 10 për ashkali, 5 për goran dhe 4 për rom. Sipas entit të punësimit në 2022, 809 vende pune për pakicat, 31% rritje të punësuarve në vitin 2021 ishin vetëm 617. Ndam 96 grante për organizate për projekte nga të cilat përfitojnë komunitet jo shumicë, e parafërsisht një muaj që i bjen këtë gjysmën e dytë mandatit tonë, alokuam edhe 3 milion euro për komunitetet jo shumicë, për fermerët, për ndërmarrësit dhe për organizatat jo qeveritare. Nga dy mbledhje ndërqeveritare që kemi pasur me Republikën e Shqipërisë, me 26 nëntor 2021 dhe 20 qershor 2022, i kemi bërë 41 marrëveshje. Mbledhja e tretë do të mbahet javën që po hymë. Thjeshtuam procedurat për pajisjen me leje qëndrimi, me afat 5 vjeqar pa asnjë kosto financiare, vetëm në vitin 2022 janë lëshuar 1.607 leje për qytetarët e Shqipërisë.
unifikuam procedurat për aplikim edhe regjistrim të studentëve në universitete, çdo aplikues me të njëjtin dokumentacion aplikon në institucionet e arsimit të lartë. Jemi kujdesur që të kemi edhe zhvillim rajonal, pra një lloj decentralizimi të zhvillimit. Për 2 vite kemi mbështetur komunat me rreth 40 milion euro në rreth 100 projekte kapitale. Skema e grantit bazuar në performancë, bashkëfinancim mbi 15 milion euro qeveria, mbi 24 milion euro donatorët për 38 komuna në mbon Kosovës. 22 komuna në nënshkruan kartën për komunën e Gjelbërt dhe të qëndrueshme është hapur thirrja me vlerë rreth 2 milion euro. Mbi 1500 të ri nga 10 komuna janë mbështetur përmes programit Komunat për të rit. Të dashur aktivist, tash jemi në një fazë të rëndësishme të Republikës tonë demokratike, kur luftimi i krimit edhe i korrupsionit posaçërisht në veri ka përjetuar një reaksion kundër institucioneve të shtetit. Mirë po, pavarësisht kësaj, policia jonë, organet e sigurisë, qeveria e Republikës, partnerët ndërkombëtar janë vazhdimisht të bashkërënduar në mënyrë që rendi dhe ligji, kushtetueshmëria të vlejnë për të gjithë dhe të drejtat të garantohet për secilin. Në komunën veriore të Mitrovicës, në Leposaveq, në Zveçan dhe në Zubin Potok, u mbajtën zgjedhjet me datën 23 prill, zgjedhjet të cilat u mbajtën pa pjesëmarrjen e partive politike për të cilat nga komuniteti sërb pritej që do të merrnin pjesë edhe si rezultat i premtimeve ndërkombëtare se kjo do të ngjojë. Mirë po, të gjithë e mbajmë mend shumë mirë se me 5 nëntor të vitit të kaluar pati përpjekje që në veri të Kosovës të implodoj, të shembet sistemi ynë shtetëror, kur u bë dorëheqje kolektive e 527 policëve, e 4 kryetarëve të komunave, dhe e prokurorëve, e gjykatësve, si dhe e 10 deputetëve në kuvendin e Republikës. Mirë po, kjo përpjekje për ta shembur sistemin ton institucional të Republikës ton demokratike në veri të Kosovës dështoj. Tash në veri të Kosovës ka shumë më tepër policë se çka pasur përpara, dhe jo vetëm shqiptar, po edhe serb edhe bosnjak. Dhe jo vetëm kaq, zgjedhjet u mbajtën sepse ata që i braktisin institucionet i bojkotuan zgjedhjet, bën thirrje që do të tjerët i bojkotojnë zgjedhjet dhe madje i kërcënuan ata të cilët dëshironin që të merrnin pjesë në to. Askujt nga ne nuk ja ka marrë mendja që Lulzim Hetemi do të bëhet kryetar i Leposavicit. Mund të kemi menduar për të tjerët, por jo për Lulzim Hetemin, sepse vetëm me datën 21 prill u bëhet qartë se atje nuk do ta kemi fituesin e sigurt Aleksandar Jablanović. Dy ditë para zgjedhjeve ai doli nga fushata dhe ju bashkangjit qendrimit të listës serbe përkatësisht të Beogradit. Dhe në këtë mënyrë e kemi Lulzim Hetemin kryetar të komunës së Leposaviqit. Ndërtesa e komunës duhet jetë për kryetarët e komunave. Kryetarët e komunave ku do punojnë nëse jo në zyrën e tyre në ndërtesën e komunës. Për shkak të grupeve kriminale, ekstremistëve të dhunshëm, ne jemi të detyruar që ta kemi aty njësinë speciale e cila e mbron kryetarin ton, kryetarin e Leposaviqit, i cili du të shërbej të gjithë qytetarve pa dallim. Dhe kjo tash më pëndodhë. Në komunën veriore të Mitrovicës, kryetari Erdem Atiç po e konsolidon kabinetin e tij. Nën kryetare e ka Katarina Agjančić, një serbe. Kurse drejtorët nuk i ka vetëm shqiptar, por edhe serb, edhe bosnjak. Gjithashtu edhe kryetari i Leposaviqit, Lulzim Hetemi, e ka nën kryetare Dragana Miletić, pra një serbe. Ashtu sikurse që kryetari i komunës së Zveçanit, Ilir Peci, e ka nën kryetare Slađana Pantović. Ministri për Kthim dhe Komunitete në Qeverinë e Republikës Kosovës është Nena Drashić dhe unë bashkëpunoj shumë mirë me të. Ai e ka zëvendës Radojsa Radomanovićin, i cili është një serb nga Leposaviqi dhe ne punojmë bashkë pa dallim etnie edhe feje. Nuk është e drejtë të insistohet nga kushdo qoftë
se në ndërtesat në komunat veriore të Kosovës, në Audashka, kryetari të jetë veç se sërbë, dhe veç se sërbët mund të hyjnë ato ndërtesa. Ndërtesat janë të Republikës, nuk mund të jenë të ndara për funksionim si pas përkasis etnike. Nuk ka asnjë ndërtesë publike, asnjë ndërtesë qeveritare, asnjë objekt shoqëror, kulturor, ekonomik në Republikën e Kosovës ku mund të hyjë vetëm një etni. Edhe në qeverinë e Republikës, edhe në kuvendin e Republikës, në për të gjitha komunat mund të hyjnë, të dalin, të zgjedhin, të punojnë qytetarët e vendit tonë pa dallim. Ndërtesat vetëm për një etni janë segregacion, janë apartheid. Ne këtë e kemi përjetuar shumë e gjatë në shekullin 20 dhe nuk mund ta tolerojmë në shekullin 21. Jo për inat të ndokujt, por për hir të Republikës që si sistem shoqëror edhe politik ka bindjen ton të fuqishme dhe përkrahjen ton të parazer. Të dashur aktivist, Kosova i qëndron pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian në tërë kuptimin e fjalës, politikës anti-Putin, vlerave demokratike e besimit në një të ardhme pa luft e të bazuar në barazin e drejtsin e njerëzve. Në këtë drejtim, qeveria jon është aleat i pa kompromis edhe i Bashkimit Evropian edhe i Shtetet Bashkuat Amerikës. Rruga për para, për deeskalim dhe për normalizim nënkupton ndalimin e menjëhershëm të dhunës nga bandat kriminale para objekteve të komunës, ndaj zyrtarëve të policisë, ndaj ushtarëve të NATO-s, ndaj gazetarëve dhe ndaj kryetarëve të komunave. Në përputhje me situatën e sigurisë dhe largimin e këtyre bandave kriminale dhe arrestimin e tyre sepse do duhej që të përballen me drejtësi, prania e policisë së Kosovës në objekte të komunave do të mund të zvoglohej në mënyrë proporcionale. Dialogu për zbatimin e plot të marrëveshjes bazike të 27 shkurtit të Brukselit dhe aneksit të zbatimit të 18 marsit në Ohër duhet të intensifikohet. Kemi nevoj për sekuencim të balansuar dhe fer të zbatimit të marrëveshjes bazike. Marrëveshjen jo vetëm që e kemi pranuar të dyja vendet, Kosova dhe Serbia, por ajo është edhe pjesë e konkluzioneve të Këshillit Evropian të datës 9 shkurt 2023. Dhe zgjedhjet të hershme në 4 komunat në veri për të siguruar përfaqësim, por deri atëherë kryetarët e ligjshëm do të ushtrojnë funksionin e tyre pa pengim. Pra ne e kuptojmë që kryetarët e ri kanë marrë pak vota, mirë po këta kanë marrë pak vota e ata tjerët kanë marrë as pak vota. Në anën tjetër, komuniteti sërb besoj që e kupton qartë se ata duhet të dalin në zgjedhje dhe jo të bojkotojnë. E po ashtu duhet kuptohet që zgjedhjet duhet të jenë të lira e demokratike me fushat fer dhe të hapur, pa frikë e pa kërcënime e pa banda kriminale. Unë e thira në telefon dhe bisedova me kryetarin e komunës Leposaviqit Lulzim Etemin dhe ndodhi diçka interesante se për të drejtën kur e thirra kisha një si çik brengë se mos është mërzitur aty në zyrë, bën shumë javë, por unë teksa isha i brengosur mos është mërzitur ai ishte i brengosur mos jë mërzitur unë. Kështu që unë ishë qëtësuar më spëllëshon për ajë, e ajë ishë qëtësuar më spëllëshoj për unë, prandaj bisedën vazhdim ishte shumë. Prandaj bisedën vazhdim ishte përveç se e përzemërt edhe shumë e këndshme. Duhet ta theksojmë që Kosova asnjëherë as nuk synon dhe
as nuk e ka në tekstet themeltare të saj si shtet diskriminimin e ndëkujt. Prandaj është mirë të përkujtojmë që komuniteti serb në Kosovë ka të drejta të zgjeruara në kuadër të asaj që quhet diskriminim pozitiv e që do të mund të shfrytëzohej më mirë, më shumë, më drejt. 4% e popullsisë në Kosovë janë serb, ata qeverisin në rreth 27% të komunave apo 10 prej 38. Ky është plani anëtarit si thelb i kushtetutës sonë. Mandej, kjo përbën dikun 1/5 në teritorit Kosovës ku janë të shtirira këto komuna sa i përket si përfaqës. Ata përbëjnë 17% të asamblejstve të gjitha kuvendeve komunale dhe kanë mbi 9% të vendeve të garantuara në kuvend në nivelin qendror, si shdihet ato 10 ulësit që janë aty, dhe kanë fuqin juridike për të blokuar ligje. Gjuha serbe është gjuhë zyrtare në gjithë Kosovën në të gjitha nivellet e administratës. Prandaj, këto janë disa prej të drejtave kryesore, të cilat nuk i kanë shumica dërmuese e pakicave kombëtare në botë. Andaj, ne edhe njëherë kërkojmë që këto të drejta të shfrytëzohen dhe për çfarëdo kërkese, nevoje, unë e ri përsëris që nuk jam kryeministër i vetëm shqiptarëve. Tash në ditët pas të hënës së 29 majit, kemi pasur përgjithsisht ditë të qeta. Nuk mund thuhet paqësore, po kanë qenë ditë të qeta. Për këto dy javë, kishim dy ditë e gjysë më dhunë. Mirë po, ditë të tjera, të përfshi edhe këto aktualet, janë ditë të qeta. Ditë të qeta në veri të Kosovës janë ato ditë kur nuk ka urdhër për dhunë prej Beogradit. Nuk ka dhunë pa urdhër për dhunë. Kur s'ka urdhër për dhunë, ka qetësi. Kur ka urdhër për dhunë, ka dhunë. Kjo të regon shumë qartë raportin shkak pasoj të gjendjes në të cilën ne jemi. Mëtej, të gjithë ishim dëshmitar se si të trazirat e dhunshme në Zveçan, me datën 29 maj, protestuesit ishin si milic e paramilitar, ndërka që policët dhe ushtarët ishin si qytetar. Por asnjë gabim nga ana e organeve të sigurisë. Milic të dhunshëm si protestues, qytetar paqësor si polic e si ushtar, e papar. Unë në jetën e në përvojën time, një situatë të tillë nuk më ka rastisur ta shoh. E tash arsyeja pse në këto protesta del një numër i vogël i serbëve në tri komunat në veriore, nuk është vetëm pse ata nuk duan të identifikohen e të jenë afër me milicë që shtiren si protestues si puna e ati Dragan Shmigicit. Ata pashtu, pra komuniteti sërb e ka parë një policitë Kosovës tejet profesionale e cila nuk e zemron asken. Në situatat e tila, shumë kolaj mund të ndodhin gabime defekte të policisë. Mirë po, as me 26 maj, as me 29 maj, as me 30 maj, dhe as një ditë më pas, as sot, as një gabim e as një polici. Sepse policia jonë, sepse policia jonë është policia më profesionale në rajon e cila i shërben shtetit më demokratik jo vetëm në rajon. Të nderuar delegat, të dashur aktivist, Kosova ka shumë suksese të cilët i përmendëm dhe do t'i përmendim vazhdimisht, ka arritje që po na i njohin pra dhe institucionet prestigjioze ndërkombëtare. Si vjet dhe në vitet e ardhshme, Kosova pritet të ketë rritjen më të madhe ekonomike jo vetëm rajon. Kjo natyrisht do të përkthehet në më shumë mirëqenje për gjithë, por Kosova, siç e dim, e ka nisur udhën e saj prej një pozite të pafavorshme
dhe do të na duhet coku e shumë punë për të arritur të tjerët, e pse jo edhe për të kaluar ata. Por jam I sigurt se me punën e sakrificën e gjithë ne aktivistëve, me mbështetjen e madhe të popullit që vetëm sa vije e rritet, ne do të dalim me sukses në raport me synimin tonë. Ne e dim që nuk ka sukses që arritet pa vështirësi, por po të na pëlqente rehatia, nuk do të ishim aktivistë. Ne jemi rehat me mos rehati. Ne jemi të shqetësuar e të brengosur. Mirë po, ne nuk shqetësohemi pse shqetësohemi, dhe as nuk brengosemi pse brengosemi. Dhe kur nuk friksohemi. Andaj jemi sot bashk, jemi të fort, jemi të organizuar, jemi të frymzuar, jemi të gatshëm, jemi të interesuar dhe do të vazhdojmë pa u ndalur ku të jetë nevoja dhe si të jetë nevoja. Ju faleminderit shumë.